Gjithmonë ka lirik deputet kuvendit të Kosovës, që marrin pjesë edhe në këto analizat të futbolit, sepse futboli është i të gjithve. Nuk duhet bërë komente, jo pse dul kë, pse dul aj, por se do qoftë... Unë veç pa i përgzaj. Po. Që po din, bravo. Jo për diçka tjetër. Ne do të ndalimi tek deputetet në këtë pjesë, por që do të flasim pak për sjelljen e tyre në kuvendin e Kosovës. Për të folur lidhur me këtë, ne sot në studio kemi Naim Jakaj nga IKD, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Avokati Ardian Bajraktari, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Valen Rashiti, gazetar, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Naim, po filloj me juve, ju si IKD keni bërë gjithashtu edhe një analist të kësaj sjellje të deputetve, keni quajtur kodi i sjelljes, më tutje çka thot kjo analist që e keni përpilu? Atëherë faleminderit edhe njerë për ftesën, si që dini, kuvendi Kosovës ka miratu regullorën e rejtë kuvendit në gusht vitit 2022, ku në 1999 të saj parashijet edhe shkrimi, hartimi, miratimi i një kodit të cilës, e cili ka me i regullu në kuptimin parimet, qëllimet, synimet edhe masat sankcionuese dhe një këshill të etikës ku ai pasaj do të merret me këtë çështje. Pra e dini edhe që tre vitet e fundit, edhe viteve edhe legislaturave të kaluara, por veçanërisht në këtë legislaturë, ka pasur gjuhë jo parlamentare, cila ka qenë seksiste, rasiste, mizogjene, homofobe, ndaj grupeve të caktuara sociale. Veçanërisht ka qenë shprehur fillimisht nga ana e kabinetit qeveritar dhe më pastaj edhe nga radhët e deputetëve, duke prodhu pasaj edhe parleshje fizike që ndodhi në seancën e traumatikorikës. Për këto arsye, pastaj parlamentet shkruajnë, hartojnë dhe miratojnë, pra, si që thashë dhe maherët, kodet e cilës, të cilat në parim kanë qëllim që ta të vendosin parimet të caktuara, veçanërisht që njën ato 7 parimet për parlamentet demokratike, që deputetet të kenë për bazë, kur ta marrin mandatin dhe ta ushtrojnë atë mandat edhe në pajtem me këto. Për këtë arsye, Komisioni për Legislacion i ka 2 vite që ka nisur ta shkruaj një kod të sjelljes, për cilën si IKD, ne kemi dërgu edhe komente, kemi qenë pjesë edhe e takimeve, por që komentet e tona nuk janë marrë parasysh nga ana e Komisionit për Legislacion, rrjedhimisht ata kanë miratu një, kanë përcjellë për seancën plenare një kod i cili është në kundërshtim me kushtetutën, është në kundërshtim me rregullorin e kuvendit dhe është në kundërshtim edhe me standardet e parlamenteve demokratike. Pse? Për një 8 arsye, po kryesorja... Ju konsideroni që si i tillë është në kundërshtim? Si i tillë është në kundërshtim, apo për çfarë arsye? Sepse me rregullorin e kuvendit, ku rregulloria kërkon votën e 2/3 të kuvendit të Kosovës, janë para parë disa masa që gjatë seancës plenare, kur deputeti bën shkelje të rregullorës edhe përdor gjuhë parlamentare ose sjellje jo parlamentare, ato parashihen masat. Kodi i sjelljes del përtej këtyre masave. Ta zonë njëra prej masave gjatë seancës plenare është heqja e meditjes për atë seancë plenare. Çfarë thot kodi? Kodi thot që Këshilli i Etikës deputetin e sankcionon financiarisht me 50% të pagës, deri në 50% të pagës. Po, në njërën anë kemi arbitraritet, në anën tjetër nuk kemi lidhje të ndëshkimit financiar me veprën që aje kryen atje. Në anën tjetër, ka edhe një mos tjetër që është para pa, që deputeti për sjelljen e tij parlamentare ndëshkuhet me mosën për i largim për 3 seancave të arshme. Rregullore parashë largimin nga ajo seancë, ku bëhet shkelja, në rast se ai nuk kërkon falje edhe një procedurë tjetër të sjelljes që ai e bën pas shkeljes, në anën tjetër Këshilli i Etikës ka pastaj kompetencën që deputetit të caktuar t'ja mohoj përfaqësimin e qytetarëve në 3 seancat e ardhshme. Ky kod i sjelljes, po i përmenda dy tjera për më lon ku fillimisht edhe të tjerëve, jo dy probleme për të cilat ky kod unë konsideroj që është një shkrim beturin. Për çfarë arsye? Sepse po para 2 ditëve çështjet e njëjta që i ka marrë Komisioni për Legislacion copy paste nga rregulloria e Shqipërisë, si ka dy ditë që gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë i rrëzoi. Por edhe vërejtjet e tona të cilat i kemi i përmend këtu, do të cilat besojmë që në rast se miratohen nga seanca do të rrëzojë edhe gjykata
kushtetuese e Kosovës. Pra, kuvende nuk po është në gjendje, kështu me thonë shkurt, nuk po është gjendje të miratoj legislacion ose akte të tjera që është edhe përsjetet deputetve, vetë deputetet, në pajtim me kushtetutën, ligjin, regulorën e kuvendin dhe në pajtim me standardet e parlamenteve demokratike. Për përmene veç edhe një qështje të tjetër, ta zëmë për shumë parlamentet demokratike, që është ajë në Britani, në vendet të tjera, në Austrinë, në Gjermani, kodi silës është zakonisht 2-3 faqe, teknikisht, pse ajë përmonë parimet, qëllimet e levelera që ti dëshmi përmbajtë. Që kam vendosë Komisionë Mëllëse, i ka shti procedurat, i ka shti qështet e tjera, teknike, cilat parlamentet e tjera nuk e bëjnë. Se bëhet kjo, si që dihet, është përshkak që me mujtë mësë më lecëzu krejt, me mujtë mësë më përmbajt, mësë më zvatu let, sepse statutet e gjata, ligjet e gjata, janë kërësishë shtu model i BRSS, i bashkimit sovjetik, i shkrimit të akteve, që nuk do duhet ta kishte Kosovo. Avokat, si e shini jo, fillimisht, siljen e deputetve, kemi pas rast, përmendi edhe Naimi, që ka pas gjujo të përshtachme në kuvendin e Kosovës, po ashtu, deri sa një dit kemi arritur në një piku, kemi pa dhe disa për i deputetve duke u përleshur njëri me tjetrin. Se pas te, e pse arritëm në këtë pikë? Janë disa faktorë në bindin time. E para, kam përshtypin që kjo legislatur duke marë parasysh edhe përbërën e kuvendit, por edhe të qeveris. Në bindin time një bazë të statistikave është njëra prej mandatëve që më shumë të është balafaqu me ligjin, me probleme ligjore, me gjykatat, për faktin se kësaj naturisht që ja ka shtu vëllimin, numrin e personave që balafaqohen me gjykat, faktis që gjatë vitit 2015-2016 kemi pas disa aktivitetet cilat aso kohër nga opozita atërshme ndërmirëshin me qëllim të parandalimit të një të keqës, si që thuheja atërë, ndërsa në ndërkohë me kalimin e kohës tashmë kemi që së paku aji verzion që atërë kundërshtohi thuhet që është pranu, madje badje ka pikpamje që thonë që është shku edhe me tutje mirë, po para që kosa nuk kemi një verzion së paku zyrtarë të publikuar, unë rezervohem të japë komente në lidhje me atë që njëhet si draft statut i komunave me shumit sërbe. Naturisht, gjuha, si që tha dhe Naimi, jo rralëherë ka degraduar me fyrje, me sharje, jo vetëm në seancë, mirë po, ne edhe gjdo herë kur diskutohet, më thonë, në për komisione parlamentare, në për grupe të ndryshme punuse, në kuadër të komisioneve parlamentare që janë trupa, jashtë zakonisht rëndësishëm të kuvendit atu ku në fakt kryhet një pjesë shumë e madhe, për mësë përthonë, dhe është ta puna esenciale e kuvendit, kemi një gjungë njerëzakonisht të ashpër të komunikimet e cila dorën zemër nuk do duhet të ndodhë, sepse ato transmitohen live dhe mesajji, dhe më thonë që përqohet tek publiku është njerëzakonisht i keqë, sepse ata janë të zgjedhur të poplit dhe janë ato për të kryer dhe tyre dhe përgjegjësitë e tyre kushtetuese dhe ligjore për të kryer punë në interes të përgjegjshëm. Dhe shto faktin të që në korrekt vitit që shkoj, patëm një degradim të skajshëm dheri sa patë dhe përleshje fizike, cila tashme natyrisht si gjithihet është ngritur aktakuz dhe në sancën që umbajt para ca kohësh u indicua procedura e ndërmjetësime si pas dispozitave të kodit e procedurës penale për kasisht një 229, tashme jemi brenda afatit prej 90 ditësh në cilën palet mund të arrin marveshje për zgjidhjen e këti problemi për faktin se qështja përkatësisht vepra penale për cilën ata akuzohen hynë në domenin e veprave cilat mund të inicohet procedura e ndërmjetësimit. Për ta konkluduar, kam përshtypjen që niveli i gjuhës, mënyra komunikimit, mësë paku i ngjason një kuvendi qëfare do duhet ta kishte Republika jonë dhe unë besoj dhe shpresoj që të zgjedhurit qoftë këti mandati ose të mandateve të tjera të reflektojnë dhe të jenë nivel të kryrës e dytyreve dhe përgjësive dhe sa do që është mundur të shmangen nga
përdorimi nga etiketimet ndaj njëri tjetrit, sepse në instancë fundit ata janë kolega tu dhe janë për me i kry detyra dhe përgjegjësitë tyre që janë të mandatuar nga populli e jo për ta fyer, jo për ta shar, jo për ta denigruar njëri tjetrin. Alan? Kjo pjesa e drejtësisë, po mendoj që u shpjegu mjaft mirë nga parafalësit. Unë e çka po du me thonë, si gazetar, gati që një dekadë e përcjeli, në fokus e kam politikën, me thonë, ku vendi logaritet, si me thonë, si templi i demokracisë, që i thonë, po veç templi i demokracisë nuk është faktikisht. Unë mendoj që kjo situatë është ma shumë mirë për shkak të mungesës argumenteve, deputetve edhe njërës të balafacimit cilësor, si me thonë. Për shambull, kur kemi pa për e të fundit një debat ku vendin e Kosovës të mirëfillt për drejtsin, për sportin, për politikën. Gjithmonë debati për cilët me populizma, të thonë. Ideja e si cilët deputet është atë të, që me të regu vetën edhe me dalë, me boshirë një lajmë që bëhet për ta, ose një video, që shë ka nënshmu një kolegë tjetër. Po, asë një herë dhe i tash, s'kemi arrit me pa një debat cilësor ku flitet për sferat, për problemet që i kanë qytetarët. Për shembull, unë vi prej rajonit Gjilanit, i kem, me sa dijen, 6 ose 7 deputet Gjilanit, e që 2 vjet nuk është rregullu një urë, që është ura e liçenit Badosit, që e lidh Gjilanit me Prishtinën, nuk i kum dëgju asë një prej tyre të ngritë këtë qështit, më dhonë. Ideja atyre është, kur shkojnë ku vend, me qenë sa ma interesant për mediat, për me arrit klikimet. Kështu që unë mendoj edhe kënë naracioni i fyrjeve, i shareve, mendoj që është i ka kontribu shumë levizjave dhe ndosje. Ju kujtohet një periullë sa ka qenë kryetar Zotri Katri Veseli, ministri ata nishme e drejtsis, i ka thonë njerit kriminal, vrasës, më dhëmë, pa pas asë një vendim gjithësot. Kretë kjo i ka parapri edhe eskalimit ashe po më konë në fundit pat edhe për leshe fizike. Po, është edhe një arsye tjetër që unë kam identifiku, e kemi në këtë legislatur, edhe në përgjësi legislaturat e fundit, nuk kemi deputet cilësor si kanë qenë më heret. Ju kujtohet mas luftës, ka qenë deputet Zotri Arsim Bajrami, profesor Enver Hoxhaj, mos përmen edhe deputet partive tjera, Sabri Amiti, akademik, dëmonë, ka pas edhe diskutimet, kanë qenë më cilësore. Tash e kemi deputet, nuk kam asgjë personale, po e ki përshamu Halit Thaqin, që është deputet Lëvizjes Vendosje, a i ka probleme elementare me drejtë shkrim. Më thonë, jam me shkryn me ë, përshamu. Më thonë, është problem që një nëzën si klasës parë, nuk du të me pasë probleme tila. Kështu që, këto janë disa prej... Po janë që kanë edhe deputetet në Kosovë, kështu që... E vërtet, këto janë disa prej gjetjeve të mija që më i me thonë, kështu fillimisht në hyre debatit që i kanë parapri edhe kësaj gjuhës tash për që u përmendë dhe marët. Po, Valon, nga jo, që ka shë në kuvend, me që edhe e përcjell kuvendin, kush prej deputetve duke që nuk përdor, më së shpeshti nëse flasim, nuk përdor një gjuhë përshtatshme për diskutimin, ose gjithmonë gjenë do shta një mënyrë për me fy një kolegë? Kush nuk përdor? Përdor. A, përdor? Se nuk përdor, përse janë trojë? Me përdor janë të gjithë. E kush nuk përdor, përmenda më heret edhe profesorin Enver Hoxha, gjithmonë në ato analizat e tja i saj përket ma shumë qështjeve politike aktivizot, po asë njëherë nuk e kam dëgju të kësa e ka ofendu ndo një deputet për ndo një debat caktum. Mas shumë të, përbësa i kam parapri gjithmonë deputet e Lëvizjes Vendosje këtyre përplasjeve tashpra, qka edhe e patëm edhe përleshin fizike. Po në mendoj që kjo qështje du të më regullu i ndërrum, të e tha pak më herët e spjegove paka shumë qysh me ndohet me regullu, po e diskutum, na, a është e mundër më bëhet qështja financiare, dhe më thonë, se na e dim, nëse prej këtë më pag, pak më shumë që atë mund me reflektu, se kjo pjesa me një gjobë, dhe më thonë, mësë me marë pjesë një seancë, edhe në është, ku gjë e qëta, kjo pjesa, a ka praktika në kuvendet tjera në Evropë që më pag, ka praktikë të sankcionimit për pagesën për atë seancë, për me ditjen, po ju për pagën bazë, sepse te ke regullu me regullore të kuvendin me 2/3, që te aheqë me ditjen për atë seancë, po ju deri në, ta zanë për shumë, deri në 50% të pagën bazë, ti miratoje, kështë masën e ki edhe kushtet të shumërës në regull, edhe me regullore deri në 50%, kur ti nuk e lidhë veprën që e ke bo, në seancë. Të funksionaliteti, po problemet, shëgjoni, kodet e sjeles, ose deputeti nuk pritet, me u sankcionu financiar, ajo është mos që shkën, që shme thonë, kur të shterën krejt mundësit, e fundit, dhe onë është financiare, për ashtimi është e fundit, po është vendos që në rrasë që ndohë,
atër me vlejt edhe kjo, se që atët më konë. Onë deputeti, për deputetit nuk pritit më usil kesh. Po. Për deputetit pritit më usil, me qenë shambull para publikës, sepse ato kanë votu 5.000 qytetarë, 10.000, 50.000, 300.000 veta, 200.000 veta. Por pritit, pritinja që më usil mi, dhe ati me ardhë marë, do më nështë, se për dhe risa, shqëni, të njësë një deputetit aktuar, ka po 1, 2, 3, 4 sile jo parlamentarë, që përshinë dhe gju seksiste, ose rasiste, ose mizogjeni, ose homofube. Nësa ajë përdor njëherë për kodin civil, që ato me bote, do me ndëshku financiaresht të nkohën, po qka ndodhë kuraj ka mundësi me pagu. Qa ke bote, me kodin e sile, së thjeshtë ke thonë që qëre, one, sile në boj me ndëshkim monetar. Edhe ajë ka mundësi me të pagu, ajë del prap, të në kohën dele fletë. Pra, ideja është të gjuha ose të kohë disjeles, ose deputetit mi ardhë tërpë, edhe marë, kuptimi marë tërpë njëjtë, po marë mi ardhë, që ajë fletë që ashtu. Po mirë, si duhet ata, ose që pare komandën ju që të sankcionohën në mënyrë, sepse ndë njëherë tërpi dhe marëja nuk kryen punë, dhe nuk e kam bytë asë kanë. Jo, shqyqeni, pesha e fjallës publike, për shumë në të kaluarën, ka pas ma pak rëndësi, ma pak është ndësh. Sëtë nëse fletë, shënë, për gjuhë një parlamentarë është flitë ma pak legislaturëve të kaluara. Ma pak është flitë, nëse shë edhe këtë cilës s'ka pasë, qërë tash po bëtë të kodi cilës. Ka një standart tjetër që po vendusët për deputetet. Ka një, dohonë nëse shë në Google Search, edhe lypë kitë portalet e Kosovës, i lypë kështu që a ka, gjuhë jo parlamentarës, si Instituti Kosovës për Dërësina, kemi vendusë për tre vitet e kaluara, jemi referencë, për me po se qysh pëndohë, qka pëndohë, kush pëvletë, qa bëmën të kohë. Pa, pajto është që marë ka shenë situata ma mirë, që shta shonë në legislaturat pas luktës? Po, normalisht që po. Normalisht që po. Që ka shenë ma mirë në legislaturat e kaluara, se so në këtë tanishme. Në vetë në raport të dy raporteve për 2022 dhe 2023, për mene zhvonë ka tre faqe, sjeli jo parlamentare gjuhë për cilat ne tash edhe nuk mujnë me i thonë, sepse është gjuhë jo parlamentare. Po, ta përmene që ndoshta lidhët edhe avokati me këtë, me një qështë tjetër që kemi përmenë në këtë, është që kodi dy aspekte tjera, do anë është nuk lejën mjetin e ankesës, do anë është që është në kondrështë me njën e 30 kushtetutës, anë këshillë etikës, vendus për deputetin mos financiare deri në 50%, ose për jashtim nga tre seancat e arshme, nuk lejën mjetin e ankesës, e kanë se cili këtë disjetë, se cili do anë protokollet e ndryshme, kanë kodin nuk e ka. Masën e problematik tjetër është përbërja. Pse ka rëndësi përbërja e këshillit e etikës me qenë pushtet, opozit, një ma shumë pushtetin e pas, politik, shumica parlamentare. Sepse këshillit e etikës presupozohet me vendosë në basë argumenteve, në basë të fakteve, e jo në basë kështë ka fuqin e votës. Për këtë arsye ne kemi thonë që po, këto do të me pas përfaqësim të barabartë, edhe me e këshyrë mundësin të azamë për shumë, o për ishështin civile një antarë, o me këshyrë një ishqyqtarë të gjikotës kushtetuse, ose ishqyqtarë të gjikotës kushtetuse, me bosë në përbërë që ajmi po masën e standardet e të sjedhës e parlamenteve tjere, se përta një edhe kushtetës të shmërin. Dohon, qështë e mërë të copy-paste, regulurën e kuvendit, e qëtë në këshillë të etikës, që përbërja e këshillë pro cilë qëllimit anë. Që si do qëftë tu i pëtë atyre hapsira që prapë diskutojnë bifuqit që kanë në parlament. Bifuqin politike me vendusë përstaj, se të azonë për shumë nuk ka konsensus, atër vendusët me fuqin politike. Po me fuqin politike të mushme të senu, arbitraritet edhe qështet e tjera. Pro avokat po përsej kërra pjesë. A futët këtu edhe kjo, më fajtë se bëtë dërprej, edhe kjo pjesa e mungesës seancat, deputetve, dhe mëdhës e shumica e deputetve kryesisht mazhorancës, kanë mungesa. Që me lishtë për drejtat dhe përgjësit e deputetve, dhe në avokatit. Deputetit e ka detyre me marë pjesë në sanës. A u dhe nërë nuk kone më regullu me këtë të sijeles. A specifikot si më regullu? Jo, nuk specifikot që shme u regullu pjesë marë. Nëse nuk merë pjesë asë në deputet, nuk gërë shme. Njëra për kritikave të mija personale ka qenë që nuk më nësh me vendus në këtë të sijeles detyrimin. Së si më smedalim kodi. Kodi sjellës është, avdër është, për të qëllimi që kodi është, edhe është këtë. Komën si, i dërëm, komën si një pjesë e tyre edhe nuk e din kështo një qënë përshem për sistit e tyre. Ajo, i dërmi dit. A dhe pse? Për së pozit deputete, për së pozit që e dhe. Ishtë ndëgjëm argumentin. Po, po, sak, sak. Ka për e tyre dhe më dhënë që për herët parë është po deputet. Ajo, para prakesh nuk ka punu kështë tjetë. Është bote pëtet me vota që ka ndodha i ndryshimi madhë, vetë vendosa që e mori një përqinjet madhë, dhe më dhënë, është punën e parë që e bënë si deputet.
A e ka mundësi që nuk edhe nuk i din rregullat si funksionon? Sa i përket kësaj çështje së rregullave të qielëve, është një ndërtuar me një praktikë në Kuvendin e Kosovës që me rastin e fillimit të mandatit me theks veçantë deputetët që për herë të parë janë në Kuvend, thonë prej stafit Kuvendit të mbështetur edhe prej mekanizmave ndërkombëtare me theks të veçantë të NDI-t, thonë organizohen trajnime, organizohen sesione njoftuese në lidhje me qoftë me të drejtat përgjegjësitë, por edhe gjitha aspektet e tjera. Natyrisht që tash ndonjëherë janë edhe aspekte politike. Ky ka qenë, domethënë, një praktikë që është ndërtuar ndër vite dhe natyrisht sipas informatave të mia deputetët marrin pjesë në këto sesione informuese njoftuese, sido që të quajmë. Sa i përket çështjes së kodit të etikës, natyrisht që nuk jo morr shumë në detaje, mirë, por nëse edhe duhet besoj që gjitha këto probleme, defekte që i evidentoi zoti Jakaj qëndrojnë atëherë në bindjen time, është një tejkalim i një akti që në këtë rast ka bazë direkte në kushtetutë që është rregulloria e punës së Kuvendit, por mbi të gjitha, thonë, është në kundërshtim me njërin prej parimeve bazë të mundësisë e takimit, çfarë do vendimi, siç është e përcaktuar në 1932 të kushtetutës, kështu që në rast se si i tillë ky kod procedurë tutje duke mos i identifikuar përkatësisht, duke mos reflektuar në raport me këto vërejtje shumë përmbajtësore të kolegëve të shoqërisë civile, atëherë un kam përshtypjen që kushdo që do ta dërgojë në gjykatë kushtetuese, nëse ju i tërë se paku disa prej elementeve që u thanë dhe me të drejtë do të rrëzohen nga ona gjykatës kushtetuese, dhe në fakt po vjen që një punë e cila është bërë me kohë të tëra, mas edhe me vitë të rrëzohet, sepse fillimisht duhet me kuptu konceptin e kodit të etikës. Në vetë vete nuk e ka synim parsor, më thonë, sankcionimin. E ka në vetë vete synim parsor, më thonë, vendosin e parimeve të sjellis. Pra ndaj thirët edhe kod, dikun thirët kod i mirë sjellis, dikun kod i sjellis, po thonë që i ka në vetë vete vendosin e disa parimeve, e asë më tepër kur bëhet fjalë për të zgjedhur të popullit, ata që mbartin mbi supet e tyre përgjegjësi publike, ata do të jenë në nivellet të tyre dhe do të jenë shambull për të tjerët, e fatkesisht ndoshta këtu po jenë shambull, por ndonjëherë jo për të mirë. Shambull mu si votues, si qytetar, është, si me thonë, është nonsens me u diskutu për qërshia në Kuvend Kosovës, për atë debatën e dim që ka ndodhë më herët, po mos me folë për një projekt konkret, për një qërdhe, se na tash edhe jemi bu prende dhe kem nevoj me pas qirë ma shumë, me pas rrugë ma shumë. Më thonë, s'kem po, une po mënaj kove të fundit në s'kom arrit me po një debat cilësor, dhe më thonë, me pro dhe kondër me argumente. Gjithë më nëshke tendenca me u bërë. Kështë po vërë ma shumë show, po duke dhe njerë në kuvend. Edhe për klikime dhe deputetash. Po, në kështë që nuk për TikTok e për këto. Naim, a kemi emra të deputetve që në civinë të tyre mund të logaritën që t'jenë mësë shumë të ata të kreshtë. Në raportet të tune nuk kemi përmen emna. Pse i kursyet? Jo, sepse disa i kemi parë dhe direkt. Ne i kemi vendus kërësisht në portalin të tunë, po ju në raport. Në raport përmen në kështu si fenomene të silës me mara, zëvëndës kërëministri, Bislim Kërpërtur Gjunë, ndaj një deputetje gjuhë seksiste, ose një deputetit tjetër e grupit parlamentar të LDK-s ndaj deputetit tjetër të shumëgjës parlamentare, që është masaj gjuhë raciste. Edhe në honë është ka Zonja Bunjaku. Zonja Bunjaku ndaj kretarit Komisionit për Legislacion, ose tash kurke nga deputeti i vetënduosis ndaj Zonjës Bunjaku, këtë drejton Hyseni, edhe pasaj edhe ajo ndaj ndaj deputetit. Një përplasit që ndodhin komision, që flisni qoshëve, diçka e tjilë. Komision janë të shpeshta, ma dje, se dja kondaj mbledhjet komisionit, ku nuk ka përplasit. Që slitet si kafe. Shtu që donë nuk ka plët, në raport të unë, ka plët pasaj, edhe në basë, ose stigmatizim, ose perceptim, ose si pas qysh fletë, sot din, qka bën për kapacitetin mendor, edhe cilësimin nda njëri tjetërët që... A ka prej atyre që nuk kanë folë asniherë në Kuvend? Po ka, do nëse kërë përmene me herët që edhe në kush
kush nuk flet po mdo këta, ke pyetja apo kush flet më shumë ti? Kush nuk flet? A, kush? Jo, tek Valoni ishte kush shon më shumë. A, kush shon më shumë? Se ata që së përdori gju janë më shumë këta që s'kan folë. Zoti Pacolli po më këta që nuk ka folë. Po, Zoti Pacolli është deputetit prej në... Dhe mundon më së shpesh. Në raporti i KD-s ne që i publikum për vitin 2022, ka dalë që 19 deputet s'kan folë fare, duke i përfshi edhe listës serbe. Pra edhe një pjesë të grupit parlamentar të vendendosës, po tashmë ata... Ma aktivi ka qenë zoti Besnik Tahiri, me sa e dijen po, e këta që s'kan folë fare, tash e ka nisë me folë, po nga lezimi që i transkriptëve... Ta dhe me jetë ka pak. Po dhe po, kureshe është kështu ma shumë formalitet. Po. Ta zëmë për shumë punat e kuvendit, tash me regullurën e rejtë që është një aspekt pozitiv që ka ndohë në gusht vitit 2022, parashiet që e po seancët veçant për pyetjet parlamentare, kur grumbullohen, edhe kur deputetës mujnë më mri me i thonë për një, edhe për të më smihu pa aktualiteti, atër caktot seancët veçant. Po në këtu seancët veçanta, kjo pasë... Kjo është qëtru me një, që shme thonë, një farë blokimit që vërisë më përgjënë. Po, kjo, po, kjo të një përgjënë, që ka ndodhë të seancët e veçanta. Ta zonë përshonë, kjo kryesisht është bo, edhe me ndikimin tim personal, edhe me ndikimin të IKD-s, që opozitës mja leju dohon me shprej shqecimet, brengat e qytetarës, sepse pyetjet parlamentare zakonisht bëhen kur ka probleme në lokalitetin në qytet. Po çfarë ndodh? Dohon është ndodh ky problemi i parë që kryeministri dhe ministrat nuk përgjigjen me kushtimin për marrëveshjen ndërkombëtare, gjë që është sjellë jo kushtetuese në raport me nenin 673, po ndodhet tash po harroj. Dhe në anën tjetër, pastaj kemi këtu një problem tjetër që kur përgjigjen ministrat, deputetet e partive opozitare dohon nuk ngrejnë pyetje. Ky pasaj tani është një problem, dohon mungojnë. Raporti për vitin 2023 nuk evidenton mas të madhe, për në vitin 2023, ta zëmë bërshomën dhe evidenton që për një 60% e pyetjeve parlamentare të deputetve opozitarë nuk janë në salë, kur thirët filan fistikë, kur pyetje deputetve, këtu është ministri, apo përgjigje, dohon do, ka ndo dohon që opozita është bu dembele në raport me mundësit që ti ka dhonë në regulloria... Janë dërzu. Regulloria e kuvend. Në anë i të që përmen edhe avokati, pas e patëm sjellë një kushtetuse të kryeministit dhe ministrë, kur nuk janë përgjigjë në pyetjet e deputetëve, për shkak që ata nuk po i votojnë marrëveshjen në votuar. Kur e dinë që të dy votojnë të ndonë. Këtë shkërtën me shdo, më dhonë, kjo ka mujtë me qenë një farë e shtytje deputetëve të opozitës, me jacaru ma shumë, me qenë se si kjo qeveri s'ka pas asnjëherë pas luftës, që dhe më dhonë, ma jo transparente, si në aspekt me mediat, si në përgjigje të pyetjeve të deputetëve, si në raportim komisione, si në seanca, dhe më dhonë, edhe mas shumë të që kanë mungu deputet në seanca, janë deputet e mazhorante, se kemi pa, e kumë përcjellë vazhdimisht kuvendin, disa herë kryetari kuvendit shpesh është detyruar me ndërprerje seancën ose me ato batutat e ti me iftu me arë seancë, me qenë se janë shëtitur koridoreve, por kur si ju ka konvenu, kur opozita ka ngrit një qështje që ata kanë konzeru që e kanë gabim, nuk kanë marë pjesë seanca. Kështu që edhe kjo mos transparenca është një farë shtytje që me acaru deputet. Dhe pasaj të përdojnë që vetë përshtashtë. Ndërko, nëse marim shambuj të parlamenteve, të shteteve të ndryshme, sa dalojmë ne, si pas regulorëve, si pas këti kodi të sieljes, a ka, mëse më them, parlamente në shtete evropiane që ndështë ta sankcionet ose penalitetet në daj ligjvëndzve i kanë më të mëdha. Pikrish nëse nuk përdorin gju të duhur ose dikush edhe përdor dhunë. Mu po më interesën pas më shku në vende ma të lërë këta se ka Shqipëria këtë që shtjetë regulume, sepse kemi po që ku vende i Shqipërisë është, nuk di qëfar fjallim në gjithë. Nuk u njësa për Shqipërinë, se duhet me hapë debat tjetë. Unë e thakë për Shqipërinë. I ka, si ka dytë që do njëftimi, pa gjykimi nuk dullu, në po shkërkesin e deputetve të Republikës Shqipërinë, dritu në gjykatës kështetuse, ku gjykata i erdzej pjesërisht regulore. Pra, nuk është, për shumë Shqipënia, nuk është shambull për me marë, ju për nga sjedja, për nga regulimi. Se si është bu të fundit, aje që ka qenë ma hershme, do në gjykata kushtetuese për dispozitat, ka thonë që është proporcionale sjellja, nëse ti e përjashton deputetin për 7 ditë të radhës. Është një javë, kalon nuk caktuar në ndonjë seancë, në pjesë komision parlamentar, po 30 ditë, një muaj ditë, me përjashtu të asaj, ose pej 3 seancëve, që ka ndohë, mund më ndohë që nuk mund seancëa plenare dhe kuvendi heqë,
mund të mendohet që kuvendi mon seancë dhe përbërja e ati, ose për pjesmore ati deputetit saktum mund të jetë ndë një komuniteti ku është ndë një lejsh me interes vital po. Dhe nuk mund të kaloj, ai lejsh për votati është esenciale për me kalu, për me kalu ai projekt lejsh. Pro po dhëmë, kuvendi Kosovës në regulorin e vetë, ka sankcione bëllë të mjaftushme që me e rëllu këtë qështje. Për këtë arsye bëllëm që në këtë sjellës e vëzhdoshur më shumë t'i kushtohet kësoj parimeve. Ta zëmë për shumë merën e kodin e sjellës në Parlamentin Britanik, o janë të vendosra kodi, parimi, edhe një spjegim gati se gjysë faqe për se cilin parim. Qa ka në këtë sjellës të kuvanë? Janë dy reshta e gjysë për se cilin parim. Në ndërku, ke të regu kënej për procedura, për sankcione, për ndëshkime financiare, për ndëshkime në rast, për ndëshkime që ka të bëj me cenim masnajt përfacimit qytetarëve që të me marrë pjesë në sonës. Ka dhe problemet tjera që i ka kodit duke përfshi këto që tasa përshme në ligjin për komisionet e timbore parlamentare lejohet, me qenë se janë të rëndësitës veçantë, lejohet mendimin konkurus edhe mendimin mos pajtus, këtë nuk është lejohet pastaj kodi etik nuk përmban qështë që lidhë me raportin e punës, nuk përmban kur miratohet raporti punës, qështë që lidhë me transparencen, në ndërku kodi këtë qëllim e ka, të transparencen. Për këtë arsye, ne kemi konsideru dhe kemi bu kërkes edhe kryetarit kuvendit, formalisht edhe gjithë deputetet kuvendit, që me e tërheq këtë këtë nga seansa, herën e kalu me kryetarit bërë mirë që kodi nuk vendosi që të diskutohet pa opozitën, pa qenë pjesë marrëse opozita. Në ndërkohë, ne kemi informacione të sakta që kryetarit kuvendit tashmë i shkërku me të rejë kodin dhe i njëti po besojmë që do të rrihiqet nga procedura për të rishkru edhe njerë dhe për të mos marrë modele të cilat mund t'jenë kështu copy-paste në disa rase dhe në raset e tjera ta zëmë që përmendën në kodë të etikës janë copy-paste dispozitat të gjore që lidhe me deklarimin e pasuris me konflikt intereset. E përmendi avokati që bëhen edhe instasione informuse në fillim, pasaj ka zyrtar kontaktuës në kuvend Kosovës, ku është pikë kontakti në lidhe me ndërmjet agjensis edhe kuvendet, ku ajtë tonë ku, konflikt intereset, ajtë tonë ku në që atë edhe nuk ka nevoj të vendu dhe kështë dispozita për cilat kodi vesh pej 2 faqeve, 3 faqe më bëhë 10, sa për me thonë që kena bo një dokument 10 faqe. Nuk dhe duhe që... Absolutisht edhe është praktik, natërisht nuk është të ndalu me mirë, po qështja e, do thënë, reshkrimit të dispozitave për ashtë ku sa është të regullu me një ligj tjetër, nuk është praktik që do të mund ndjekë për faktet që vetëm është duplifikim, ndo njëherë tani ka edhe të i kalime, si që u përmen në qështje e kodit, që ka të i kalim të regulore si akt i erëzakonisht i rëndësishëm dhe që ka bazë kushtetuse. Kështu që mirë ka që në ka tërheqë dhe në duhet besoj që... Jo, nuk është tërheqë, është... Tërheqë nga procedura... Që kemi informacionet të sakta që është kërku kërëtarë të këvend në tërheqë përveç neve, përveç si këdë, edhe nga deputet saktorë më tërheqë, sepse nuk është një këtë qyshë... Po kjo është një hapë i mirë, besoj që me gjithat ka zëra që do të reflektojnë në raport me këto vrejtje përmbajtësore, cilat besoj që duhet me u adresu në mjërë që kuvendi Kosovës me pas vërtit një këtë, e pasaj sot do të ketë efekta i këtë në qështjet në praktikë në betet të shifet. Ne ju falendrojmë shumë që ishtë sot pjesë në referotot. Gratësi, falendrojmë shumë. Ne këtu po shkëputime për pak minuta marketing dhe shumë shpejt do të kthehemi në